Jemi këtu në komunën e Obiliqit, e çka po më intereson me ditë nga qytetarët e Obiliqit është se për çka njihet Obiliqi, ose kush është edhe personi më i famshëm i Obiliqit. Hajde shkojmë ai ndjekim bashkë. Për çka njihet Obiliqi? Ezdi, valla ezdi, sen. Hajde se... A me kush është personi më i famshëm i Obiliqit? Gjafer Goshi. Për çka njihet Obiliqi? Valla, nuk e di. Për drita. Po. Edhe kush është personi më i famshëm i Obiliqit sipas tij? Sen s'di. Për çka njihet Obiliqi? A fali. Për çka njihet Obiliqi? Për ki e kun. Unë tregon se për çka njihet Obiliqi? Valla, na vënë në Obiliqi njihet për elektrona. Për dritë, ndryshim. Kush është personi më i famshëm i Obiliqit sipas teja? Po persona ka shumë famshëm i Obiliqit. Tash po dinjë se njëri këtë është kryetari. Hoxha. Më tregon se për çka njihet Obiliqit. Për çka? Po më ke ngushtu valloj. Për ti më duket më shumë ti. Po sa nuk më pa. Ja, prikoj. Shtu i vodice se jam një tash në lëvisje taj. Që i jelon një ashti? Jashti. A po më tregon se që shkallon i këtu kur vjen në Kosovë? Valoj mirë, do se u asë gjithë mirë. Që shu presin? Na që valoj mirë nga presin bile me posë pare shumë nga presin mirë. Është vred mas mirë, për që të arsi? Mas mirë vjera. Pse qatë lypë vjera, bre? Vjera, ja, është lypë, po, ka qefë që të më më po edhe dhëndërin matë mirë në kope, sa? Mëse ka vesh një dhonë të ratë, po thurë. Ja, ma shumë ka, po mu më dhetë ma i mirë i ti. Se? Zherë, kur jam vishë vetën, se me më thonë nërsy, nështë asë gudzën vishë. Qka është seni që të merë ma shumë të mali me uksinë Kosovë dhe do me thonë, qka ka Kosova di qka që se kanë shtetet? Po, Kosova mu merë mali për shoqënie, për familje, për veçantë. Veçantë e ka, këtu është jeta ma... ma dinamike, ma e mirë, ma me shoqënime, atje është e vetëmume je, për shembull, atje a blin kera, a blin qka dusha, 50 vjetë, kërku sa e blive, so, këtu si të blesh, di qka, sa e more ku, pa i mirë, ka ka, ku, qërë, qërë, a atje, ja, la, ja, atje, si kërku është e qëkojshia, dhe e bliva shpin, shuar, ash, haj, haba ju, edhe shkon në mundës dhe, s'let, hec, falim dhe shumë. Për çka njihet Obiliqi? Për termal centrale. Për çka njihet Obiliqi? Për sen hiq vëllohi. Jo, ju vëllohi, pa të kaldoj. Sen, qysh peshel e vetë. Kej shkret, më tana unë, pas kur ka qysh të bo, të kalab doke, se kur gjus kohë të hiq. Hiq vëllohi. Jen hiq me vizitu Obiliqi? Hiq, avdim. Unë e të kaldoj dresht. Që ti ma e mirë në Kosovë, si pas? Si pas me e? Prizreni. Se Prizreni ka ma qarkullim për njerëzve, ka ma janë rini ma shëme. Ka që si far biznise ma të mira, ma të reja, si far sen. Shë personi ma i famë shëmë i Obiliqi? Kërkushiq. Në për të kaldhe i dret, më s'po të rej. Orin e kjeno të pastër, në mjë dy elektronov, ore, që është një njërë. E dyta njëmi për minoritet. Rinja shumë mirë është. Ma e famë shumë se gjova nuk di kusha në vlecë. Liqi njëhet për dy elektronat, për orën e pa poster, edhe për që tjetër shkodi që koma interesu. Në jena numër një në Kosovë me kancer në Obiliqi. Këtu vjen 80% për kanceri shumë në smukë. Normali se në kumë linë që do. Kumë linë. T'jash me kena krejt, po nuk është... Nuk është nërësia shpirt nore, si kur këtu. Nështë këtë jeshtë bëj betë, nështë këtë jeshtë në vend lingë, dhe përta që ki më ngon gjithë shka. Ho, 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 ho. Këtu ishin gjitha përgjigjet e qytetarëve të komunës së Obiliqit, se për çka njihet Obiliqi, ndërkaq ju vazhdoni me ndjek verën 10, që më e pa edhe të tjera qytete se çka thojnë për vendin e tyre. Bye!